take a break. I'm a hot air balloon that could go to space with you, like I don't care, baby, by the way. Because I'm happy, glad, belong. If you feel like a room without a roof, clap along. If you feel like happiness is the truth, clap along. If you know what happiness is to you, clap along. If you feel like that's what you wanna do, bring me down. I can't help it. Bring me down. Your love is too high. Bring me down. I can't. Bravo, Joaquin, bravo, bravo, bravo. Dëgjo, a kuptove gzim se më pëlqen futbolli ose muzika? Ne presim Mbappé në Kenya. Ja ku e kemi ne Mbappé ton. Si do duk çollaku, si do duk. Diçan kujtoj çollaku. Kemi pasi shok arbitër Manush që na sillën i shishe vera. Dhe kur e tinin vera, nga lloji i verës, përcaktoi se çfarë penalti kishte dhënë gjatë neshës. Po. Tani kur dëgjon këngën e merr vesh se në çan niveli janë evropian. Është tamam nivel gjysmëfinale. Tamam. Po shkojmë në finale. Çfarë krosh? Më gjen. Udhën atmosferë dhe Albana me si bën një lvizje sot keni shit në atmosferë. Ja, di se ke se ke këtë përqyje po mua më nuk shpon vdes kërcej. Po prisja e Eminin vinte të mftonte, po nuk u di. Dëgjoj. Asnjëherë se kemi kuptuar që ti je interesante në televizion edhe jashtë futbollit. Këtë e dim, po bëjmë një studim, Ervin Kurti me Ronaldo Sharkën, po dojmë dhe u prezent duke të bishtë në Kurtin e tyre. Po diçka po të përgatitet, po të përgatitet, okay, të bishtë. Kurioze, me dashuri, stile djeve. Ta mësoj. Qa do të mësosh tjetër ti? Pikat e fortat Spanjës, ti mësoj. Ke interes? Po kam, shumë. I ndjekim në kronikë. Si e bure foto ti, jo, kise ka, kise ka. Si e bure ti me gjendje për foto të, do me thënë sa minuta, sa ora në gjove. Dalë, ka marrë, e, po s'pa mërë me të pyrte. Ka marrëdhënje shumë të mirë me kamerën, nuk ka nevoj farë. E ka kjo marrëdhënje me kamerën. Po, po, ajo është që, i di shumë mirë gjona që duhet bëjë si të pozoj, që është gjithë kohës, është pozitive, po. E gjithë talentin i shkrija ke juve. Unë kam bëhë setin për një orë, nëse setet e tjera i kam 4, 5, 6, lodhen, me lesen, pap. Do vetëm kjo është simboli i bashkëpunëtorës ideale për fotografi. Po. Një jep një që të ka lodhur, një nga gocat që të ka lodhur më shumë. Vreti as nuk thot kujdes, nuk kujdes. Një jep emër gocës që të ka lodhur. Emër, tash i zdorrim të nxjerrim anën e keqe. Po, një pas ora 2 të natës kush ta shef?
Sa për kapi lajm. Të gjithë gozat janë shumë të fiksuar me detaje. Jo, foto, po Danjes foto? Jo, jo. Akoma. Akoma. Atëre ke qenë on topic, lutem. Ka dy mundësi të fundit ti bësh. Dhe prapë se jemi këtu. Po Albanin, ku do, nëse merrni kështu natyrë, ku do çoj Albanin? Vetëm në stadion. I kam bë foton stadion, kur kam. Jo, sa do të jam stadion. Se shumë skontata. Por në stadion, ku çka të digital, çka them unë? Ke digital, foto ke digital. Jashtë, jo, jashtë kornizave. Po kështu si vetë digital. Madje me kornizat gocën, bë, e ke për të thyrë. Po, okay. Ecë, ale ndjes për ndërhyrje. Manush, përpara se të gjejmë diskutimin dashosh, pak se kush i ka dhënë dhe i ka sjell fat Xhamalit. Kur ishte më i vogël? Kur ishte më i vogël, kur ishte bebe, kur ishte bebe. Shiku është. Kur kishte lindur? Ah, ja ku është foto. Pesë muaj, e mesin. Qa foto është kjo, më lasi, qa historie. Jo, nuk është parëzimi, jo? Parëzimi, kështë? Jo, ka qenë Imagjino dhe të prek me dorë Leo Messi dhe tani Jamali shë pjesë e gjenis Messi në futbol. Elias, kush me ndonë ti që do e këtë bërë një ritual ti dhe Alesja Bamit kërë që në 6 muajsh? Kala i se di? Po, me ndojë më një, përshmë, këti një gjanë kjo që po jetë se në karierë. Që tjetë një 20 vjetë me madhë se kjo. I pa, po kise kosta je, po ti je jafë me i gjë. Ska gjë. Oke. E cimë redin? Redi. Flasim pak për Spanjën. A ta them, ku t'in gjanë? Në Jennifer Lopez. Jennifer Lopez? Ajo e ka kap 6 mujsh? Në Nikël, ishte në Nikël ajo. Në Nikël, e rëtë i natë. Po të pa të do që vili. Ma i gjusë në pas. Redi më të, flasim pak për Spanjën. Cilat janë pikat e forta të Spanjës? Pikat e forta të Spanjës? E për fillon një nga Rodri, që është lojtari më i mirë në pozicione vetë, lojtari më i mirë në botë. Pra është lojtari cili s'poston ekuilibrat, kur se është thënë shpesh se bëhet humor me këtë shprehje. Thuaj për Bonucin, sepse Bonuci është një lojtar që s'poston ekuilibra pra mbrojtjen, edhe pse për mua unë e vlerësoj shumë lart, por gabimet që bën deri pas here, domethënë e vinin në lojë me këtë spostimin e ekuilibrave. Kurse ky është lojtar që vërtet i është kulmin e pjekurisë, lojtari më i mirë në atë. Nuk ka asnjë lojtar që të jetë